Pavarësisht se ekziston një moratorium, përsëri rastet e prerjes së paligjshme të pyjeve evidentohen në bashki të ndryshme. Disa herë policia në bashkëpunim me shërbimin pyjor kanë ndaluar në flagrancë individ dhe subjekte private, të cilat në kundërshtim me ligjin kanë prerë sipërfaqet pyjore. Drejtori i shërbimit pyjor në bashkinë Përrenjas, Leonard Loshi, pohon se ky fenomen është më i pranishëm në pyjet e Stravajt, Sopotit e të tjerë. Vetëm gjatë vitit të shkuar, thot zoti Loshi, janë ndaluar nga policia 10 persona. Mbulon 18.000 hektar pyjor dhe pëllota. Po, ka pas dhe probleme, prerjet pëllishme. Në zonën e Stravanit, Sopotit, Turjes, këtë kemi gjyrastën, që kemi procedurë. Gjobat ne i qojnë për qëtimin për vërinë, nuk marrin ata masë. Prerjet e paligjshme të pyjeve kanë vijuar edhe këtë vit, teksa janë evidentuar 3 raste. Zoti Loshi kërkon bashkëpunimin e policisë për ta luftuar këtë fenomen. Ne jemi si grup 13 veta, në si drejtori. Në çdo zonë kemi nga një inspektor pyjesh, dalim kontrole me grupet punës me policinë e shtetit. Duam pak në mbështetje nga policia e shtetit. Në territorin e bashkisë Përrenjas shtrihen 18.000 hektar pyje e kullota, ndërsa deri tani nga personat e ndaluar nga policia janë për ndjekje penale 5 subjekte private dhe 3 individë.